Elisabeta Karabulli është një nga qitëset më të mira në historinë e Shqipërisë. Fituese e disa medaljeve ndërkombëtare, u shpall kampion e Europës në 1979 në pistolet me ajër, në garën e zhvilluar në Gjermani. Ajo kishte marrë më parë medaljen e bronzit dhe të argjendit. Kampionja kujton suksesin e arritur kur ishte vetëm 21 vjeç. Arrita të marrë titullin kampion e Europës me 57 pikë, duke lënë mbrapa gjithë rusat. Ndikuan shumë sepse u bëra një si celebrity kur i thonë në Shqipëri. Shumë e mirë njohur, shumë respektuar. Po që këto arritjet ishin një krenari kombëtare. Elisabeta e zhvilloi këtë sport tepër popullor në Shqipëri në vitet 70-80, edhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku jeton prej 1996. Mora disa medalje si nën kampione në kampionatet kombëtare të Amerikës. Dhe në 2008 mora medaljen e kampionës në Amerikë. Dëshira për të garuar nuk i mungon edhe sot. Mendoj që të filloj prapë shërbimin të marr pjesë në ndonjë aktivitet tjetër. Elisabeta Karabulli jep edhe këshilla për të ringritur sportin e qitjes në Shqipëri. E shikoj tashti që ka rënë pjesëmarrja, mbase ka nevojë më shumë të fusin mosh më të re, të motivojnë që të punojnë dhe të arrin suksese që ka arritur qitja në ato vite.